Kështu punu kamarier për gjysë ore. Kush më rrinë me shit 10 pica për 30 minuta, i ka 100 euro pica pesha sa shpicës, se më murë goja. Hajde këshur me marrë dikën. Emrin të lutno? Erdogan, A e dolë për qef? Për që? Erdogan, çfarë emri? Kështë punu gjysë ore kamarier. Kësha punu? Punu në herë? Jo, Jo, hajli koft. Nëse më rrinë me shit 10 pica për gjysë ore, 100 euro pica kemi marrë mrena. Dush, hajde, vjeni hanë me zhëshnia, bën qa dush. A pja nisë me kismet? Jo. Mikrofoni është të për ta. Ora është 2 e gjysë, deri në 3 e 5, 5 minuta i ki fure për neve. Hajde. Përshëndetje, a jeni lodh? A keni nevojë për naj picë? O, faleminderit. S'po më nalën! Ki kod një 2 minuta? Kemi oferta picave, çfarë dush? Po, që na që tash jena të shpi me hongër. Vish dhe mami pyet edhe ata çka po Në rregull. Dy të shtëpisë, një margarit. Super. I bën dy të shtëpisë, një margarit. Shpejt, hajde 3 ke shit edhe 7 kemi shit. Goto, goto, goto. Përshëndetje, ai mirë, si je? Si je, mirë. E kam me shit një 10 copa. Për 3 muaj me ti ble ma. Në rregull, faleminderit shumë. Çfarë? Po çfarë do? Zgjedhë ti. Faleminderit. Që me tani mu ty një picën e pja paguj këti. Pa picë kishe mongër shpirt jam. Zgjell, Çfarë? t'ka orë dita. Me përshut. Edhe tri bën të mesme së gjërë. Hati bujnë edhe një Qysh tri po shkon? çuna. Mirë. Mirë, më sham i gjithë edhe një tri. Edhe shkum, Edhe 3? edhe tri. Hajde zoti shof në ty. Ha, qa ti ma po shitën po. Një është i kom shit, po më vinë edhe një tri mi shit, për fitoj ish problem. Okej. A me 3 ato ti ma vëlla. Për çfarë? Në rregull, a? Çfarë? Ne marka. Prit. Ta të lutem. Pijet, mbëlsirat, çka shkojnë ato mesoret e kanë këtë për neve. Jo ke po hole, 100 euro pizza kemi janë Shumë Qa do të thonë? Shumë faleminderit. A bën edhe një tri pizza margarita? Me kanë kemi marrë me hongër po shrep. Me familje dhe me dosta. Ta heke ke kry misionin. Shko shfol që ti. Se po të me metë ngo. Torno, faleminderit shumë juve. Faleminderit, Je Sash. bot mirë. Ha. Pa. Je bot mirë. Hajde rrjena pizza. Jo, faleminderit shumë. Ora është 3 e 9, për si që keni po e ka kry më herët, para 5-6 minuta. Qysh po njesh? Shumë mirë. Po një me, a ishin njerëz të afërt, a ju kallzoj që ki hollin? Po me nxe marshin do do. Jo, do dhane jo. 100 euro pizza e fitova. Shumë faleminderit për Kam me ta juve. thyj të hongër, faleminderit. Ty? A ja den tash më shumë kamariera? Problemish, ja, problemish. Nuk ka punë e lehtë hiç. Gjithë, e menej shumë puna e dikujt është më e lehtë, po jo. Po atë cila punë më e lehta? Jo. E huja. Shumë faleminderit. Bofshi mirë. A dorëzimi i fundit u kry, që të ja këna dhon për shtëpi. Shumë faleminderit. Super është. Faleminderit. Faleminderit shumë. Hajde kaloni mirë. Hajde u dha mori ku. Ma ke cilën. Sfidën e ke kalu me sukses. E gëzofsh ato 100 euro pizza që kemi hongër. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Përshëndes, hajde shihem. Erdogani e kaloi sfidën me sukses. Bëllë ronke. Pse më edhe për juve. Mos hezitoni me dalë në kamerë se na nuk bojnë as sfida pa lidhje as nuk ju qesim keq. Follow Central Park në kallzoni çfarë sfide tjetër me bu. Si sfida trenta si gjithmonë. Ndërkohë ka ndodhur me keq kuptim, kur e ka dhënë porosin kanë menduar se 10 pizza e kena porosit për këtë. Nuk e di çka ka bu vaki. Na e shpërndajmë pizza të krejt çore. E ka marrë gabim. Ai poshtë. Taksirati, jo, çfarë taksirati kam bënë? Taksirati me hongër këtë pizza tash.